Në kushtet kur qeveria e Kosovës vendosi rritjen 100% të taksës për produktet serbe, bizneset i bëjnë apel dy qeverive që të shfrytëzojnë këtë situatë me qëllim rritjen e shkëmbimeve tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës. Sipërmarrësit e dy vendeve kanë hartuar një listë me kërkesa që sipas tyre, nëse miratohen nga qeveritë respektive, ato do të lehtësojnë tregtin, e cila ka ende një potencial të madh të pashfrytëzuar. Kjo listë është dorëzuar qeverisë së Kosovës dhe asaj shqiptare, të cilat do të mblidhen në fund të nëntorit. Kërkesa jonë e parë është heqja e pagesës për skenerin në Republikën e Shqipërisë për të gjithë çarkullimin tregtar import-eksport Shqipëri-Kosovë. Heqja e pagesës për terminale doganore në Republikën e Kosovës për të gjithë çarkullimin tregtar import-eksport Shqipëri-Kosovë dhe Kosovë-Shqipëri. Njoja certifikimeve dhe analizave fitosanitare të gjithë produkteve që i nështrohen këtyre analizave dhe certifikateve. Shkëmbimi tregtar në mes dy vendeve është dikur rreth 200 milion euro në vit, por potenciali është 8 mbi 500 milion euro. Nga ana tjetër, bizneset kërkojnë që të jenë prezent në mbledhjen e përbashkët të qeverive me qëllim diskutimin e kërkesave. Ne efektivisht jemi tre qeveri ose dy qeveri, dy shtete, por ne duhet jemi një ekonomi. Kjo duhet jetë rruga jonë, kjo duhet jetë rruga qeverive tona. Por të njëjta kërkesa kanë ardhur edhe nga bizneset maqedonase. Këto kërkesa të adresojnë edhe në qeverinë e Maqedonisë, ku gravitojnë mbi 35% shqiptar. Dhe jemi në pozitë sot lakmushme ku mundet të bëjmë presion edhe ndaj qeverisë Maqedonisë. Në mënyrë të vazhdueshme, bizneset i kanë drejtuar këto kërkesa e qeverive respektive, por sipas tyre deri më tani asnjë prej këtyre kërkesave nuk është marrë në konsiderat.